Rifat Jashari, vëllai i komandantit legjendar Adem Jashari, sot ka folur para deputetëve në kuvend në 25 vjetorin e epopes së UÇK-s. Ai është shprehur se duke falendëruar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, bitë dhe bia tona, siç tha ai, ne sot jemi të lirë. Duke falendëruar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, bitë dhe bia tona, ne kemi arritë sot këtu. Jemi të lirë, jemi tubuar të lirë. Shtetet e Bashkuara dhe shtetet mike i kemi pranesh, edhe ju ushtar të nderuar e oficer. I falenderoj nënat e dëshmorëve, motrat, veteranët, invalidët, familjarët e personave të zhdukur, të gjithë juve këtu. Ju uroj shëndet, lavdi e nder të gjithë atyre që ranë. U shpreh ai. Rifat Jashari pati edhe një thirrje për deputetët e Kuvendit të Kosovës, duke u kërkuar që të kenë një qëndrim. Këtu është kuvendi ku merren vendimet për të ardhmen e vendit, të ardhmen e shtetit. U kisha preferuar që të jeni të një gjuhë, të një qëndrimi dhe të kalojmë këtë sfidë që e kemi përpara, të ndajemi një herë përgjithmonë nga Serbia e pastaj kemi kohë të merremi me të tjerat, u shpreh më tej ai. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.